Të dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish. Sot në lëndën njeriu dhe natyra do të mësojmë më shumë për njësinë mësimore. Të gjithë organizmat e gjallë kanë nevojë për ujë dhe ajër. Do të tregojmë për rolin e ajrit, ujit për jetën në tokë. Kjo njësi mësimore gjendet në librin Njeriu dhe natyra në faqet 48, 49 dhe 50. Çfarë po shohim këtu? Këtu po e shohim ujin, një gotë me ujë dhe detin atje lartë. Për çka përdoret uji? Uji përdoret për ushqim, për të përgatitur ushqim. Uji përdoret po ashtu për pastrimin e trupit apo për mbajtjen e higjienës personale. Uji përdoret për të pirë, por uji përdoret edhe për të pastruar gjërat e ndryshme. Uji në trupin e njeriut. Të gjitha gjallësat edhe njerëzit përbëhen nga një pjesë e madhe e ujit. Për shembull, 75% e trupit ton është ujë. Uji gjendet në organe, në gjak, në muskuj, po ashtu edhe në eshtra. Njeriut për një ditë i nevojitën prej 2 deri në 4 litra ujë. Varësisht se çka është duke bërë dhe se a është moti i ftohtë apo i nxehtë. Se sa ka nevojë trupi yt për ujë, këtë më së miri mund ta përjetosh pas aktivitetit sportiv kur ke etje. Ujin e marrim duke pirë ujë edhe përmes ushqimit. Pa ujë, njerëzit dhe kafshët do të vdesnin nga etja dhe të gjitha bimet do të thaheshin. Për këtë arsye ne themi se uji është burim i jetës. Njeriu mund të jetojë deri në 20 ditë pa ushqim, por më së tepërmi deri në 4 ditë pa ujë. Çfarë po shohim këtu? Këtu po i shohim qenjet e gjalla të cilat po marrin ujin. Do me thënë, kafshët janë duke pirë ujë. Për çka përdoret uji? Shikojmë vajzën, çfarë është duke bërë? Uji pra përdoret për pije. Uji përdoret për të pastruar apo për të mbajtur higjienën personale. Uji përdoret edhe për të pastruar rroba. Uji përdoret për të gatuar apo për të përgatitur ushqimin. Po në këtë fotografi çfarë po shohim? Këtu po e shohim një djalë i cili është duke ujitur lulet dhe bimët të ndryshme. Edhe bimët kanë nevojë për ujë. Nëse ne i ujitim bimët, atëherë ne mund të marrim shumë pemë dhe perime të shishme. Pra, edhe bimët kanë nevojë për ujë, sikurse edhe njerëzit. Po kafshët a kanë nevojë për ujë? Po, pra, disa kafsh e gjejnë ushqimin në ujë, kurse për disa kafsh të tjera është vendbanimi tyre. Pra, disa gjallësa jetojnë brenda në ujë dhe uji pra është i domosdoshëm për ta. Lumenjet dhe liçenet mbushen me ujë përmes shiut që bie. Por lumenjet dhe liçenet ne duhet t'i ruajmë. Shikojmë këtë liçe? Shikojmë pjesën lartë? Është i pastër, kurse shikojmë pjesën poshtë? Është shumë i papastër. Po tani shikojmë? Shikojmë këtë liçe se si është shëndruar në depo e mbeturinave. Apo ju pëlqen kjo pamje? Jo, pra, shpresojmë të mos shohim asnjëherë një pamje të tillë kur në lumenjë dhe liçenet tona hidhen mbeturina të shumta. Nga hidhja mbeturinave uji bëhet i ndotur. Dhe nëse ne i konsumojmë ujin i cili është i papastër, atëherë ne sëmuremi. Nëse marrim pra ujin e papastër, ne mund të sëmuremi nga gjendra tiroide. Po ashtu, ne mund të sëmuremi nga një sëmundje që quhet hepatit. Po ashtu mund të kemi diare, apo vjellje dhe barkqitje nga uji i ndotur.
Nëse e shojmë që uji është i papastër, atëherë ne duhet ta vlojmë atë. Kur vlohet uji, atëherë largohen të gjitha mikrobet që janë brenda. Po ashtu, ekzistojnë edhe disa aparate të cilat e bëjnë pastrimin e ujit. Shikojmë tani. Në këtë fotografi është paraqitur një vajzë e vogël e cila është duke pastruar dhëmbët. Po shikojmë, a është duke bërë sjellje të mirë kjo vajza? Shikojmë rubinetin. Rubineti është i hapur. Derisa vajza po pastron dhëmbët, rubineti është i hapur dhe po derdhet shumë ujë. Çka mendoni ju? A ka bërë sjellje të mirë kjo vajza? Jo, pra, vajza po e shpërdoron ujin duke e derdhur shumë sasi të madhe. Tani, do të shikojmë një video e cila ka të bëj po ashtu me ndotjen e ujit. Shikojmë tani. Në mëngjes, posa lindi djeli, filluan punën në natona duke pastruar në makinë, filluan fabrika të punonin, dhe të gjitha ujrat e zeza filluan të derdheshin në lumë. Të gjithë peshqit dhe gjallesa tjera që ishin në lumë ngordhen nga mbeturinat e papastra. Pra, ne nuk duhet të hedhim ujrat e zeza në lumë. Shikojmë tani edhe një fotografi tjetër, një video tjetër, që ka të bëj me shpërdorimin e ujit nga njerëzit. Shikojmë tani. Një njeri është zgjuar në mëngjes, shikoni, a i ka lënë rubinetin të hapur deri në fund dhe po i pastron dhëmbët. Derisa a i po i pastron dhëmbët, ka dhe njerës të tjerë të cilët kështu e lënë të hapur rubinetin. Qëfa ndodh me lumen? Apo liqenin? A i u hargjua i tëri. Po qëfar duhet bëjmë tani? Ne duhet të përdorim shumë pak sasi të ujit për të pastruar dhëmbët. Pra, nuk duhet ta lëshojmë rubinetin të tërin deri në fund, por duhet ta lëshojmë vetëm pak që të mos na shpenzohet shumë ujë. Vazhdojmë tani të mësojmë më shumë për ajrin. Ajri. A mund ta shohim ajrin? Jo, pra, a mund ta prekim ajrin? Jo, po si e vrejmë ajrin? Qesim dorën tani, bëjmë një aktivitet, kur qesim para vetës dorën, e lëvizin nga ana e majtë në të djathtën. E lëvizni shumë, e lëvizni dorën shumë, dhe kështu e vreni me lehtësi se si ajri është afër jush. Do me thënë, e vrejtët ajrin? Po, pra. Ajrin mund të vrejmë edhe kur luajmë me shokët dhe me shoqet. Pra, kur luajmë dhe vrapojmë ne, atëherë mund të vrejmë ajrin. Shikojmë tani. Në anën e majtë, po e shohim një gomë e cila nuk është e fryer. Në anën e djathtë, shohim se goma është e fryer. A thua që ka ka brenda goma? Goma ka ajrë. Po nëse i masim këto goma dhe i vendosim në peshore, atëherë shohim që goma që nuk është fryer është më e lehtë. Kurse goma e fryer është më e rëndë, pra ajri ka mas, ne mund të matim atë. Shikojmë tani. Ajri është i domosdoshëm edhe për bimët. Po e shohim tani një vazo me lule, dheun, dhe po e shohim që lulja është rritur shumë dhe është bërë shumë e mirë. Nëse ne kësaj lule ja qesim një kovë plastike për mbi, ne do ja ndalim ajrin asaj. Do me thënë, lulja do të mbetet pa ajrë. Në fotografinë e tretë, shohim rezultatin e asaj çfarë kemi bërë. Pra, nëse ne i qesim lulës kovën e plastikës, ne do ja ndalim edhe ajrin edhe dritën. Pra, lulja do të vyshket dhe do të thahet. Këtu ne e kuptojmë që lulja ka nevojë për ajrë. Që të rritet një bimë, lulles i duhet dheu, shikojmë poshtë, dheu, uji, pasaj lulja do të liroj oksigen, do të marrë dioksid karboni dhe i nevojitet edhe djeli.
që të marim sa më shumë oksigen në natyrë dhe të kemi sa më shumë ajër të pastër, ne duhet të mbjellim bimë sa më shumë, në mënyrë që bima të merë dioksidin e karbonit dhe të na liron neve më shumë oksigen. Çka ndodh me ajrin? Si e marim ajrin njerëzit dhe kafshët? Njerëzit e marin ajrin duke marë frymë, do me thanë përmes frymë marjes, po ashtu edhe të kafshët ndodhe njëjta gjë. E marim ajrin dhe e lirojmë dioksidin e karbonit apo ajrin e papastër. Shikojmë tani, ndotja e ajrit. Ndotja e ajrit bëhet përmes djegjes së mbeturinave, përmes djegjes së pjesëve të plastikës. Po ashtu ndotja e ajrit bëhet edhe përmes termocentraleve dhe fabrikave të shumta. Ato e ndotin mjaft shumë ajrin. Ajrin e ndotin edhe makinat e vjetra të cilat lirojnë shumë tymë. Shikoni tani se si është ajri, a është i ndotur apo jo? Po pra ajri është shumë i ndotur, sa që me zi që vrejen makinat dhe shenjet në komunikacion. Ndotja e ajrit shkakton shumë sëmundje. Shikojmë tani, këtu kemi disa mikrobe të cilat ndodhen në ajrë, dhe nëse ajri është i papastër, bën shumë mikrobe brenda ajrit. Dhe ne atë ajrë kur e thithim, ajri shkon në mushkri. Mushkri tona pastaj sëmuren dhe ne mund të vdesim nga ajri papastër. Ne nga ajri mund të krijojmë edhe energjin e erës. Energjia e erës ose fuqia e erës nxirret edhe nga rjedhat e ajrit duke përdorur turbinat e erës apo velat për të prodhuar energji elektrike. Pra, ajrin ne mund të përdorim edhe për të prodhuar energji elektrike. Tani, do të shohim se sa mbajtët mendë. Do të plotësojmë këto fjali që i kemi poshtë. Uji është burim i... Çka mendoni? Uji është burim i jetës. Ajri na nevojitet për... Për çka na nevojitet ajri? Ajri na nevojitet për frymëmarje. Ndotësit më të mdhenjë të ujit janë. Ujrat e zeza, beturinat e të tjerë. Ndotësit më të mdhenjë të ajrit janë. Makinat, fabrikat, kusht tjetër e ndotë ajrin? Beturinat që i djegim ne e të tjerë. Dhe ty shtëpije, ju do të bëni një loj në shtëpi. Këtë loj unë e kam zhvilluar me nxënësit e mi në klasë. Juve ju duhen topat ping-pongut apo topat të tjerë. Dhe do i merni fyshtin, do i fryeni topit që të shkoj për para. Aty do e vreni se si ajri po e fryen topin. Bëni gara me vllajin apo motrën tuaj. Miru pafshim, orën tjetër.